Mirëdita, mirë se vini në faqen Jezus Krishti është Zot, në kishën online. Në emrin e Jezus Krishtit ju bekoj sot në këtë ditë të re. Perëndia qoftë me ju dhe me gjithë ne, me familjet tona. Haleluja. Arta, mirë se vjen, Perëndia të bekoft. Brunilda, mirë se vjen, Perëndia të bekoft. Jezus Krishti qoftë paqja juaj, me mëngjes i bia Perëndis, Perëndia të bekoft. Amen, po Arta, dhe t'lutemi. Mëngjes Diana, Perëndia të bekoft. Mëngjes Tana, mirë se erdhe, Perëndia të bekoft. Amen, po, dëshpërimin tim sot unë e hedh poshtë. Jo, në emrin e Jezusit. Haleluja. Haleluja. Amen. Amen, Brunilda. Amen, Bia Perëndis. Amen, Diana. Edhe ishim për djalin e... Arta djalë. Amen, djali edhe ishim. Amen. Haleluja. Mëngjes edhe një herë, mirë se vini në faqen Jezus Krishti është Zot. Haleluja. Ju bekoj në këtë ditë sot, le të lutemi, le të bashkohemi në lutje në emrin e Jezusit. Unë falenderoj Perëndishit, unë falenderoj Zot për këtë ditë, Zot, unë falenderoj Zot që shtrëngimet dhe shqetësimet tona i ke marrë ti tashmë. Dhe ti na ke dhënë, Zot, liri dhe paqe, Zot, dhe gëzim. Në emrin e Jezusit, unë bekoj këtë ditë, Zot, dhe bekoj çdo pjesëtar që është këtu live dhe çdo pjesëtar të faqes Jezus Krishti është Zot.
i bekoj sot në këtë ditë, Zot, dhe në çdo shtëpi të ketë tjetë pashja jote, tjetë prezenca jote, Zot, për liri, Zot, nga prangat, për liri, Zot, nga çdo penges e të ligut, në emrin e Jezusit, unë i bekoj gjithë se cilin, Zot, të matit vogël, Zot, bekoj financat e gjithë se cilit, bekoj rrugët e gjithë se cilit, bekoj hyrjet e daljet e gjithë se cilit, në emrin e Jezusit, unë të falenderoj për endi i shrejt dhe të bekoj ty, unë e bekoj këtë ditë, Zot, Zot, e tjetë si pas vullnetit tënë. Unë spari, Zot, kërkoj mbretrinë e Perëndisë, Zot, për gjithë se cilin prej nesh, dhe të tjerat e di, Zot, që do të na jepen, në emrin e Jezusit, amen. Let lutemi për djalin e Artës, o Zot, unë të falenderoj, Zot, për këtë di, Zot, falenderoj, Zot, për djalin e saj, Zot, ti, o Zot, ja ke dhënë, Zot, dhe ti, o Zot, do ja mbushësh me jetë të gjatë, mbi 100 vite, Zot, ashtu, Zot, si ti ke thënë, Zot, ti e ke bekuar, Zot, që në lindje, Zot, në emrin e Jezusit, ne e bekojmë, Zot, me jetë, Zot, me shnetë, Zot, me përullje, Zot, për atë, Zot, dhe përullje, Zot, për atë, Zot, dhe të pranoj ty si Zot dhe shpëtimtar, dhe jeta e ti, Zot, ti e të bekuar, Zot, sepse kush të pranon ty, Zot, ka bekime, Zot, në emrin e Jezusit, unë bekoj familjen e Artës, Zot, unë bekoj çdo njeri që ka ditëlindjen sot, Zot, unë i bekoj, Zot, dhe shpallë që prezenca jote të jetë mbi gjithë secilin, ti gëzosh, Zot, ti mbushësh, Zot, me dashuri, Zot, ti mbushësh, Zot, me financa, me çdo gjë, Zot, që kanë nevojë dhe duan, Zot, në emrin e Jezusit, lirinë nga prangat të ligut dhe dashuri nga dashuria jote, në emrin e Jezusit, amen. Shqiponja mirë se erdhe, Perëndia të bekoft. Diana, amen. Dritan, mirë se erdhe, Perëndia të bekoft. Amen. Në emrin e Jezusit edhe unë të bekoj ty. Amen. Amen, Arta. Të djalit tënë dhe të gjithat fëmijëve tënë. Rita Ajla, nëse erdhe, Perëndia të bekoft. Haleluja. Le të vazhdojmë. Unë do lexoj pak nga Hebrejt 10:35. Mos e hidhni tej guximin tuaj, që ka një shpërblim të madh. Dritani thot lutuni për mua, të kem një punë. Hajde të bashkohemi për Dritanin. Zotën vi para te, Zot, në emrin e Jezusit dhe sjell vëlla Dritanin në Zot para fronit të Perëndis. Zotën nuk pranoj asnjë nga këto fjalë që ky ka shkruar që vin vështirësi. Jo, në bitë e Perëndis nuk kanë asnjë lloj vështirësie. Në emrin e Jezusit, unë i hedh poshtë çdo barr, çdo vështirësi në rrugën e tij në emrin e Jezusit. Dhe sjell fronin tënd, Zot, në jetën e tij, në zemrën e tij. Sjellë, Zot, lavdin tënde, sjellë bekimet e tua, hap prajët e sjellit për këtë vëlla, Zot, në emrin e Jezusit. Unë shpall shërim për të gjithë familjen e tij, shërim në zemër dhe në shpirt, shërim në trup, Zot, shërim në frymë, Zot, në emrin e Jezusit. Unë të falenderoj për endi i shenjtë që ti ke më të mirën për ta, në emrin e Jezusit. Nëse ka situata të vështira, ti do dalësh në lavdi sepse dora e Zotit është mbi ty. Syri i Perëndis është mbi ty dhe familjen tënde, dhe rrugët e tua janë të hapura, në emrin e Jezusit. Amen. Haleluja. Amen. Dhe ta lexoj një varg për Dritanin. Tek psalmin 63. O Perëndi, për Dritanin dhe për gjithë ato që shohin veten në vështirësi. Në Zotin nuk ka vështirësi.
do të lexoj pak, do të shpjegoj një situatë, pastaj dhe do të kuptosh dritanse si është rruga e Perëndis. O Perëndi, ti je Perëndia im. Unë të kërkoj në mëngjes. Shpirti im është i etur për ty. Të dëshiron mishi im në tokë të thatë dhe të djegur pa ujë. Kështu mendojmë ne se jemi. Kështu të admirova në shenjtore, duke soditur forcën tënde dhe lavdin tënde. Me qenë se dashuria jote vjen më tepër se jeta, buzët e mia do të lavdrojnë. Kështu do të bekoj derisa të jetoj, dhe në emrin tënd do të ngre duart e mia. Shpirti im do ngopet si të kishte ngrënë palce dhjam, dhe goja ime do të lavdroj me buzë të gëzuara. Të kujtoj në shtratin tim, të mendoj ku rrisë zgjuar natën. Amen. Haleluja. Haleluja. Kjo ishte për dritanin. Forca e Zotit është e madhe në emrin e Jezusit. Le të lexojmë tek Hebrejt 10:35 edhe një herë. Mos e hidhni te guximin tuaj, që ka një shpërblim të madh. Sepse ju keni nevojë për durim, që mbasi të bëni vullnetin e Perëndis, të merrni gjërat e premtuara. Më qartë nuk ka më. Edhe vetëm pak kohë, edhe ai që duhet të vi, do të vi, dhe nuk do të vonoj. Dhe i drejti do të jetoj prej besimit, por në qofë se ndokush tërhishet mrapa, shpirti im nuk do të gjenjë pëlqim në të. Por ne nuk jemi nga ata që tërhishen prapa, për humbje, por nga ata që besojnë për shpëtimin e shpirtit. Haleluja! Pra, i drejti do t'jetoj si pas besimit. Haleluja. Tek Hebrejt, Pali thot dhe i drejton marrëdhënien tonë me Perëndin dhe pjesëmarrjen tonë në shpëtimin e siguruar nëpërmjet Jezus Krishtit. Kjo e vërtet kryesore konfirmon se të drejtët do të zotrojnë jetë të përjetshme, duke ju afruar me besnikëri Perëndis, me një zemër besuese të sinqertë. Por çdo njeri i cili zbrapset nga Krishti dhe vazhdon me paramendim të mëkatoj, nuk do t'i pëlqej Perëndis dhe do të pësoj dënim. Haleluja! Besimi i pranueshëm para Perëndis është një besim triumfues në më të këqijat e situatave. Ai është një besim që mbështetet në realitetet frymore. Çon në drejtësi, kërkon Perëndin, beson në mirësinë e tij, ka siguri në fjalën e tij, u bindet urdhrave të tij, rregullon jetën mbi premtimet e tij, e hedh poshtë frymën e kësaj epoke të keqe të tanishme. Kërkon një shtëpi qellore, këmbgul në provë, bekon brezin e ardhshëm, refuzon kënaqësitë e mëkatit, i shëndron për ndjekjes, kryen vepra të fuqishme, drejtësie, vuan për Perëndin dhe nuk kthehet mbrapsht tek ai vend prej nga doli, do me thënë në botë. Haleluja! Besimi në përmjet të cilit ne kuptojmë se Perëndia krijoi botën është besimi në zbulesën e frymzuar në mënyrë hynore të gjetur tek Zanafilla 1. Haleluja. Haleluja. Amen, Shqiponja. Mirëmëngjes, Genti. Perëndia të bekoft, njërse erdhe. Amen, Brunilda. Isaura, mirëmëngjes, njërse erdhe. Perëndia të bekoft. Amen, Genti. Amen, Dritan. Amen, Perëndia të bekoft dhe hap prajët e shielit për ty. Amen, Shqiponja.
Amen. Perëndia të bekof Izaura. Le të vazhdojmë edhe një herë. Tek Hebrit 10:35. Do të vazhdoj sot në këtë bark. Mos e braktisim pra këtë siguri të patundur. Mos e braktisim pra këtë siguri të patundur, së cilës i është premtuar në shpërblim kaq i madh. Jini këmbgulës nëse doni të përmbushni vullnetin e Perëndisë dhe të zotroni të mirat që ai ju ka premtuar. Pra, si ishte? Hebrejt 10:35. Mos e hidhni te i guximin tuaj, që ka një shpërblim të madh, sepse ju keni nevojë për durim, që mbasi të bëni vullnetin e Perëndisë të merrni gjërat e premtuara. Pra, Zoti thot, bëni vullnetin tim dhe do merrni gjërat e premtuara. Haleluja. Pra, ne na duhet këmbgulje. Perëndia do të na jap sot. Ne duhet ta shpallim. Perëndia do më jap sot atë që unë kërkoj. Në emrin e Jezusit. Haleluja. Të vazhdojmë. Mbas vargut 10:35. Edhe një herë, mos e hidhni te guximin tuaj. Shumë të krishterë mendojnë se çdo veprim që vjen nga Zoti duhet të përmbushur pa hasur në pengesa dhe kundërshtime. Haleluja. Në qoftë se ka vështirësi, nuk është nga Zoti. Thonë ata, thonë të krishterët. Jonë. Unë e para. Pra, gjithçka duhet të vi lokum në gojë, si pas shprehjes popullore. Madje, edhe në çastin e vdekjes, ata presin akoma. Sa më shumë i lexoj shkrimet nga zënafila tek zbulesa, aq më shumë konstatoj se planet më të mëdha të Perëndisë janë vënë në provë. Pra, ne çdo ditë e vëmë Perëndin në provë, sepse në një pengesë që del përpara, ne mendojmë t'i zgjidhim vetë. Ne mendojmë se ja dalim vetë, por pa Perëndin nuk ja dalim dot. Zot na fal. Madje edhe janë përmbysur. Haleluja. Pra, sa më shumë i lexoj shkrimet nga zënafila tek zbulesa, aq më shumë konstatoj se planet më të mëdha të Perëndisë janë vënë në provë. Madje edhe janë përmbysur. Le të marrim shembullin e Abrahamit, i cili do të flijonte Isakun, pasardhjen e tij, të lindur nga një shterp. Kjo pasardhje u provua deri në vdekje, para se të shumohej si ko krizat e rërës. Deti kush u hap pikërisht në dy skajet e tij. Gjatë 40 vjetëve në shkretir, para se të arrinin në vendin e Kananit, vendin e premtuar, populli i Izraelit u vu në provë, në etje, në uri, në sëmundje, në luftë, në tundim. Por falë Mojsiut, uji vërshoi nga shkëmbi për të shuar etjen. Perëndia dërgoi manat dhe bëri gjarprin për t'i shëruar. Mojsiu vetë, figura e Krishtit çlirimtar, mjeti që kreu mrekulli u vu në provë çdo ditë nga ky popull shaf fort, por i dashur në sytë e Zotit. Pra, ne jemi një popull shaf fort, por të dashur në sytë e Zotit. Sepse ne shkem mrapa në çdo rënje, në çdo pengesë ne shkem mrapa dhe nuk i bindemi Zotit, dhe e bëjmë shafën të fort. Disa herë na duhen njerëz na kthejnë mrapa, na kthejnë në rrugën e Zotit, sepse mendojmë se zhgënjehemi, po ne zhgënjim veten në emrin e Jezusit. Zot na fal. Ne gjithashtu do të vihemi në provë, në shërbesën tonë ndaj Zotit. Prova do të sjellë këmbgulje tek ne. Këmbgulja do të prodhoj durimin dhe durimin do të sjellë plotësimin. Haleluja. Lindita lama, në mëngjesi mirë se erdhe motër. Perëndia të bekoft. Ervis, mirë se erdhe, Perëndia të bekoft.
Amen, Izaura. Amen. Gândită. Amen, Elvis. Gândită. Amen. Zotë ju bekoft. Pra, gjatë provës të këmgulljes, shumë të kryshterë dorëzohen. Nishi tyre vuan, besimi tyre lëkundet, dhe gjendja tyre është jo e rahatshme. Ata kërkojnë mjete njerëzore për të dalë në kjo situatë. Mjete lehtësimi të rreme. Ata bëjnë të dështoj plotësimi, ndalojnë dorën e Zotit të veproj, por mishi ynë nuk ndihet rahat në fushën e besimit. Vëreni veten në vendin e Abrahamit, të Noes, të Davidit, para Goliathit, të Danielit në gropën e Luanit. Besimi plot i merr parasysh të gjitha pengesat. Pra, besimi plot në Jezus Krishtin i merr parasysh të gjitha pengesat. Dhe nuk ka luhatje, nuk ka lëkundje. A thot, kërkoni së pari mbretrinë e Perëndisë dhe të gjitha të tjera do t'ju shtohen. Pra, le të qëndrojmë në këtë varg, le të kërkojmë Perëndin së pari. Kërkojmë mbështetjen në të, kërkojmë mbështetjen në dorën e ti të fuqishme, sepse fuqia ti është e madhe. Le të qëndrojmë në çadrën e ti, si pas psalmit 91. Haleluja. Haleluja. Pra, besimi i plot i merr parasysh të gjitha pengesat. Besimi i sprovuar shpërblehet me gëzimin që sjell plotësimi. Këmbgulja është shprehja e besimit të sprovuar, dhe ajo çon në plotësimin e çdo lloj kërkese të Perëndisë. Ndaj Perëndisë. Shumë e kanë besimin teknik, por pak janë ata që ngulmojnë. Këmbgulja në të vepruar duhet të jetë e shëndrueshme për shkak të vizionit që morët, lutjes, leximit të shkrimeve, agjërimit. Le të mbështetemi në fjalën e Perëndisë, le të forcohemi përmes lutjes, lavdrimit, veprimit të hirit, adhurimit, të folurit në gjuhë. Të duam të gjithë njerëzit që nuk e njohin Perëndin. Vegimi shjellor dhe besnikëria e Perëndisë janë shënyri që ushqen këmbgulje. Mos ndaloni së kërkuari Perëndin që t'ju japë këmbgulje. Lejojeni atë t'ju formoj si pas imazhit të ti. Haleluja! Mos ndaloni së kërkuari Perëndisë që t'ju japë këmbgulje. Amen. Haleluja. Amen, Izaura. Amen. Haleluja. Po, unë kam një mik. Shte i fort të dit, ko zot. Shte i plope të shdo dit. Haleluja. Amen. Amen, Shqiponja, po zot. Në momës besimin ton. Amen, Ervis, po, ajo është Alfa dhe Omega.
Amen. Aleluia. E kam shumë e bukur, shumë e bekuar. Ta i zhdishëm shpirtin ta, universi shpirti qa, një përjet për jeton ka. Aleluja. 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 Vërtet një këngë shumë do me thënë se. Aleluja. Atëhere. Atëhere. Le të lexojmë pak tek Gjoni 2:1-12. Mrekullia e Jezusit në kan. 6 enët prej guri. Si këto enë dua të jenë një vegël për mrekullin. Haleluja. Këto enë kishin një kohë të gjatë që prisnin atje. Ujë tyre shërbente për pastrimin e mëkateve. Edhe një herë. Mrekullia e Jezusit në kan. 6 enët prej guri. Si këto enë dua të jenë një vegël për mrekullin. Po Zot, si këto enë dua të jenë. Si këto enë dua të jenë të gjithë të krishterët. Haleluja. Këto enë kishin një kohë të gjatë që prisnin atje. Ujë tyre shërbente për pastrimin e mëkateve. Ato ishin bosh dhe të pastra. Prandaj, kur Jezusi kishte nevojë për to, ato ishin gati. Haleluja. Ndërsa lexoja këtë mrekulli, ndalova për një çast tek 6 enët prej guri. Shpirti shejt më tha: "Ti do të zbulosh një mësim." Ndërsa ndaja këtë pasazh me grupin, kuptova se Perëndia ka nevojë për ne sot, për mua, për ty, për gjithë secilin. Ashtu siç pati nevojë për enët bosh, për të kryer mrekullin. Bekime Elia, Zotit të bekime. Ai ka nevoj për ne. Njërës të boshatisur nga mosbesimi, nga dëshira për të ndirë të sigur, të gatshëm për të udhëhequr nga fryma shenjtë, edhe pse ajo që ka fryma kërkon nga ne i te kalon mendimet tona njërzore. Haleluja. Shpirti shejt nuk do të veproj kur për mes një rrugë të zakonshme, të përdorur më parë, për të sjell një mrekulli të re. Nderi do t'i përkiste njëriut dhe teknikës. Më falni për këndërprerje. Haleluja. Pra edhe një herë, shpirti shejt nuk do të veproj kur për mes një rrugë të zakonshme, të përdorur më parë, për të sjell një mrekulli të re. Nderi do t'i përkiste njeriu dhe teknikës së tij dhe jo Zotit të plotfëqishëm. Mrekullia nuk mund të kryhet vetëm me mjetet e çliruara nga natyra e tyre, të gatshme për t'u transformuar në syt e njerëzve. Kur Elia sfidoi profetët e Balit duke u thënë se zjarri do të ndizej, sapo t'i thërriste Perëndisë së tij, ai rrezikonte që zjarri të mos ndizej fare. Rreziku shkaktohet nga dyshimi. Dyshimi është thellë në ne, sidomos në fillim të veprave tona të besimit, për të nashtyr drejt disfatës, dyshimit duhet i përgjigjemi. Jam gati të transformohem atëherë kur Perëndia do. Në fillim ne duhet të mësojmë udhën e besimit dhe të ndalojmë zhvillimin e mosbesimit. Perëndia i përgjigjet gjithmonë besimit.
nuk ka asnjë problem në këtë gjë. Perëndia nderohet nga besimi i fëmijëve të tij, por turprohet nga mosbesimi dhe mosbindja. Haleluja. Haleluja. Pra edhe një herë. Perëndia nderohet nga besimi i fëmijëve të tij. Faleminderit Jezus. Do të lexoj një Do doja të përmendja shembullin e mrekullive të para, si dhe ringjalljen e dëshmuar për mungesë bindje ndaj frymës. Një mbrëmje grupi ynë shkoi në një fshat për ungjillizim. Motra ime, kunati dhe pastori ishin nga tanët. Po këtë mbrëmje ne i folëm për Zotin Jezus, zonjës së shtëpisë, që e pranoi atë si shpëtimtarin e saj. Kjo na gëzoi pa mas. Të nesërmen në mëngjes, ndërkohë që zonja përgatiste ushqimin ton, ajo ra për tokë në kuzhinë, viktimë një krize zemre. Shkuam në kuzhinë dhe u vendosëm rreth saj. I zoti shtëpisë që ishte mjek e vizitoi dhe konstatoi se ajo kishte vdekur. Nuk dinim ç'të bënim, ç'të thoshim. Më në fund kunati im më përshpëriti. Kthehemi në dhomën tjetër. Kam diçka për t'ju thënë. Perëndia po më thotë se nëse vendosemi rreth saj dhe lutemi për të, ajo do të ringjallet. Këto fjalë më futën frikën. Ishte hera e parë që Perëndia më kërkonte të luteshim që një i vdekur të ringjallej dhe nuk isha asistuar kurrë në një gjë të tillë. E dija se Bibla fliste për ringjalljen, por nuk isha i sigurt se Zoti do të sillte përsëri në jetë atë grua. Gjatë kësaj kohe, fëmijët qanin dhe fshinjët vinin në turm. Më mirë të mos bëjmë asgjë, i thash kunati, duke menduar për turpin që do të provonim në rast dështimi. Kërkova një arsye për të mos marrë pjesë dhe e pyeta. A je i sigurt se kjo vjen nga Perëndia? Po, jam i sigurt, më përgjigj ai. Atëherë ju drejtova të tjerëve. Cili prej jush pati të njëjtën thirrje? Sa për mua, unë nuk ndjeva asgjë të ngjashme. Nëse jeni të bindur, të lutemi për këtë ringjallje, shkoni, por më lini të pres këtu. Ata mu përgjigjen. Ne preferojmë të shëndrëm me ty dhe të presim drejtimin e Zotit. Askush nuk lëvizi dhe ne nuk morëm asnjë fjalë nga Perëndia. Mendoj se në të vërtet nuk po e prisja drejtimin e Zotit. Thjesht isha e paaft i besoja Perëndis për një gjë të tillë. Është shumë e lehtë ta njohësh fjalën e Perëndis, por në disa raste shumë e vështirë ti besosh deri në fund. Zbulova se ordinatori i trurit tim vendoset shpesh midis Perëndis dhe meje. Zbulova nuk mund t'i bindë, kunati nuk mund t'i bindej Perëndis, sepse askush nuk donte të bashkohej me të. Më në fund ai tha: "Mirë atëherë, le të lutemi këtu në dhomë." Dhe kështu vepruam. U lutëm atje për orë e orë të tëra, por gruaja nuk erdhi në jetë. Atëherë pyeta Zotin: "Zot, çfarë ka që nuk shkon? Ju kërkova të luteni rreth saj, në kuzhinë, por ju nuk deshët, ndaj asgjë s'ka për të ndodhur." E morëm trupin dhe e varrosëm, u larguam nga fshati pa parë atje veprën e Perëndis. Perëndia më bëri të kuptoj se kjo grua duhej të kthehej në jetë, në mënyrë që emri i tij të mbulohej me lavdi. Por për shkak të mosbesimit ton, ne u penguam. E penguam për mbushjen e veprës së Perëndis. Sa e pandjen ndjehesha, sa herë kthehem në këtë fshat dhe shoh varrin e saj, ai më ngjan si një monument. Një përkujtim të mosbesimit tim. Perëndia na foli qartë,
por ne ndoshim arsyetimet tona në vend që t'i besonim ati. E gjithë kjo më kujton historinë ati njeriu të cili shkoj tek Jezusi dhe i tha se biri ti kishte vdekur. Dhe Jezusi ju përgjigj, shko, biri yt jeton. Ky njeri besoj dhe u kthye në shtëpi, në qoftë se ne do të kishim të njëjtin besim tek Jezusi dhe tek fjala e tij, ne do të trëndisnim botën. Ne u lutëm dhe i kërkuam Perëndis të na fal, duke shtuar, Zot, nëse ti do të na vësh përsëri në një situatë të tillë, ne duam t'i besojmë fjalës tënde. Halleluja. Perëndia ka nevojë në Francë për vegla për të kryer mrekullit. Enët ishin atje, shëftesa të bëje dhe që Jezusi të kremtoj. Jezusi kremton gjithmonë, a e do jetën, a e nuk mund të bëj atë. A ti i duhe enë për mrekulli këto enë jemi ne. Pra, Zotit i duhen enë për të bërë mrekulli, enë që besojnë. En që janë mbushur me fjallën e Perëndis, en që janë mbushur me besimin e Perëndis, që nga zullojnë në emrin e Jezusit. Haleluja! Haleluja! Faleminderit Jezus! Amen! Haleluja! Ujë nuk ishte ndërruar në enët, veç se ishte nxjerr pak nga pak. Kjo na tregon se Perëndia do të na përdor ashtu siç ne jemi. Ai ka nevojë për mua. Ai ka nevojë për ty dhe për gjithë secilin prej nesh. Ai nuk dëshiron që ti ngjasoj zonjës X apo zotri Y. Siç është zakoni i shumë njerëzve, ata duan të veprojnë duke humbur në këtë mënyrë identitetin e tyre e duke u bërë si një objekt i prodhuar në seri. Perëndia nuk bën dy gjëra njësoj, a na jep formën si poçari duke ruajtur atë, që ai ka bërë të mirë tek ne, që kur na krijoi. Perëndia nuk bën dy gjëra njësoj, a na jep formën si poçari duke ruajtur atë, që ai ka bërë të mirë tek ne. Shëpur në kryoj. Një nga dështimet e para që në dëshpëron shpesh është njohja e vetvetes. Hapi tjetër është të duam veten ton ashtu si ne jemi. Vegla e mrekullis është një vegl gëzimi. Nuk ka as një lloj teknike për të kryer mrekulli, por vetëm vegla të çliruara. Haleluja. Vegla e mrekullis është një vegël gëzimi, nuk ka asnjë lloj teknike për të kryer mrekulli, por vetëm vegla të çliruara. Këtë vegël Perëndia kërkon tek ne, tek unë, tek ju, tek gjithë secili që beson. A nuk është vera shëmbëlltyra gjaku të ti? A nuk është gjaku që pastron mëkatarin? Vegla disfatës më të madhe të satanit. A nuk është beslidhja re gjaku nga mëtarve? A i që na jep gëzim? Thoni sot, po, dua të jem en, dua të jem vegël e mrekullis në duart e Perëndis. Për së rritni bashkë me mua këtë vajzhe, por kërkoni në zemër të zjartë, dhuntit më të mira, dhe unë do t'ju tregoj një udhë shumë më të lartë, dashurit. Dua që dashuria të jetë motivi vetëm që në jetën time të ndodhin mrekulli. Përsëritni këto. Por kërkoni me zemër të zjarë dhuntit më të mira, dhe unë do t'ju tregoj një udhë shumë të lartë, dashurin. Dua që dashuria të jetë motivi vetëm që në jetën time të ndodhin mrekulli. Haleluja. Pra, te 1 Korintasit 12:31, ta lexojmë pak, vendin e dashurisë.
Ok. Por kërkoni me zel dhuntit më të mira. Dhe unë do t'ju tregoj një udhë shumë më të lartë. Dashuri. Haleluja. Haleluja. Pyetja që pali bën këtu, nën kupton një përgjigje negative. Tregon se pali këtu i referohet përdorimit të dhëmtis së gjuhëve dhe dhëmtis bashkëshoqëruese të interpretimit në shërbesa të adhurimit publik. Ai nuk përpishet të kufizoj përdorimin e gjuhëve në lutje dhe lëvdata në të cilat i adresohen privatisht Perëndisë. Shumica besimtarve të pagzuar në frymën e shenjtë e kanë shumë të lehtë të luten në gjuhë të tjera, duke ju dhënë plotësisht frymës. Haleluja. Haleluja. Pali thotë se nuk mund të zëtrosh dhunti frimore pa pasur dashuri. Haleluja. Pra, kush ka dashuri, ka dhe dhuntit e tjera që Perëndia i ka dhënë. Në emrin e Jezusit. Atëherë të shohim pak. Amen. Amen Elia, për e dhja të betoft. Amen Izaura. Të shohim. Le të lutemi dhe t'i kërkojmë Zotit dashurin e Perëndis. Le t'i kërkojmë Perëndis, shaj na japi dhëmtin e dashurisë gjithë secili për veten e ti, për të afërmit, për jo të krishterët thuhet këto. Dashuri për jo të krishterët. Kush ka dashuri për ata që janë në botë, është vërtet i bekuar. Nëse erdhe Mirela, Perëndia të bekoj. O Zot, ne vim para tezot dhe të kërkojmë, o Zot, që dashuria jote, Zot, në mbuloj sot këtë ditë, o Zot. Dashuria jote, Zot, letë hymë në venat tona, Zot, me antë gjakut të ndërgjë që u derdhe, Zot. Largoj, Zot, shdo gjëtë keshë, Zot, që në largoj nga prezenca dhe prania jote, Zot. Largoj shdo gjëtë keshë, Zot, në jetën tonë, në frymën tonë, në shpirtin, në zemrën tonë, Zot. Largoj shdo gjëtë keshë, Zot, dhe në mbushë, Zot, me frymën tonë dhe të shetë, dhe në pastro, Zot, dhe në mbushë, Zot, në mbushë. Me lavdin dhe dashurin tënde, na mbushë, Zot, me besnikrin tënde, të jemi besnik ndaj teje, Zot. Të duam, Zot, ty, Zot, parin, Zot, të duam vetet tona, Zot, të duam të afërmit tënë, të duam, Zot, të gjitha ta, Zot, që i kemi rreth rrotull, Zot, në emrin e Jezusit. Unë të falenderoj Perëndinë shenjtë për gjithë secilin që ishte këtu live dhe për të gjitha ta që vinë më vonë, Zot. Falenderoj, Zot, për kishën online, për drejtuesit, Zot. Për administratorët, Zot, falenderoj Perëndi shenjtë që ti ke mbushur, Zot, me frymën tënde të dashurisë. Dhe unë kërkoj më shumë e më shumë dashuri në zemrat dhe në jetët e gjithë secilit. Kërkoj që dashuria jote, Zot, që është aq e madhe, Zot, të zbresë në çdo familje, Zot, të kësaj faqe. Në emrin e Jezusit, e bekoj këtë ditë dhe dorëzoj gjithë secilin në dorën tënde. Në emrin e Jezusit, ju bekoj dhe Perëndia i paqes le të jetë në jetët tuaja. Në emrin e Jezusit. Amen. Ju bekoj dhe ju përshafoj në emrin e Jezusit. Ditën e mirë dhe kalofshi bukur sot e çdo ditë të jetës tuaj me Zotin Jezus. Amen.